Në këtë pjesë të parë të momentit kam kënaqësinë që ta mirëpres një zonjë me pritkuptimin e fjalës, e cila nuk do t'ja di për vitet e saj. Është 57 vjeçare, ndonë se mosha nuk tregohet, por ajo mosh fare nuk tregon tek dukja e saj, tek pamja e saj e freskët dërinore. Bëhet fjalë për Linda Murselin, e cila me siguri e ka një sekret se si të jesh për herinore. Linda, mirë se vjen në moment. Mirë se gjej, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë që je sot pjesë e jona, edhe kemi ndonë një rrëfim shumë të veçantë të andin. Edhe ka pjesa shëndetësore dhe ka pjesa e pamjes që ju reflekton realisht ai bukuria jote edhe nga jashtë. Po, faleminderit. Po, ashtu si që tha, mosha nuk të regohet, po unë nuk e kam të vështirë, ta them. I kam 57 vjetë. Ushtroj, merem me fitness që shumë vite, dhe falë aktivitetit fizik, do të thëtë sportit, unë e kam këtë dukje edhe kam këtë shëndet. Që deri më tani, mos me e marë mësysh vetën, nuk marë asë një kështu bar apo ila që zakonisht shumë moshatar të mi, ndoshta edhe matri, kam probleme me tensionin, kam probleme të ndryshme shëndetësore, unë duke që falë sportit i komik atyne problemeve. Pri qëfar mushe ki fillu me umirë me sport? Sportin i kom dash gjithë, edhe kur kom qenë në nxënëse në shkollën e mesme, kam lujt basketbol pak, mirë po ma ndej normal, atëherë kohënat kanë qenë pak ma tjera, studimet, jo më martu edhe në moshtre 22 vjeqare, kom fillu pak ashtu me ushtru vetë, pastaj në vitet e 2000-ta kom fillu të mira me palestër, me fitness, dhe ja, ka dikun mbi 12 vite që regulisht ushtraj. Si mund të, për shembull, se gjithë ne ndoshta e fillojmë pak me palestër, kalon një kohë, na duket pak monotone, kalojmë në një sport tjetër, eksperimentojmë, nuk jemi shumë stabil, po ti si mund të jesh konsistente gjatë gjithë kohës me palestër? Disiplina. Vetëm me disiplinë e arrin një gjë të tillë. Gjen kënaqësi përderisa ushtron, përderisa shumë prej neve e ndjejmë sikur obligative vetëm me veten jo, që kemi. Jo, ndjej kënaqësi shumë të madhe, edhe më ndihmon në fund të ditës që të relaksohem, të kaloj ato streset ditore që i kalojmë gjithë, edhe ta kem një orë në ditë për vetë vetën, që është shumë me rëndësi. Ushtrojmë çdo ditë? Mundohem të ushtroj çdo ditë, po 4 herë në javë pa tjetër. Pra për me pas një fizikus si kur ti, është këtu një sekret që duhet pa tjetër 4 herë në javë nga një ora. Pakt. Është mjaftueshme? Po, është e mjaftueshme, po. Është e mjaftueshme, e ashtu si që thash, më rëndësishme është disiplina që t'kesh një dukje edhe një shëndet mirë. Pak t'jesh më i disiplinum edhe t'ja vendosësh vetës prioritet vetë vetën. Përsa e shpria e famshme, musha është vetëm një numër. Kjo blinë me sigurimës shumë të vërti. Po, kur t'ja bën vetit, ashtu po. E kjo pas gjithmonë synim që ti stopash vitet me një farë një rësët, edhe tja ke arritë, pa dyshem. Synim nuk e kom pas, unë e kom pas synim që ta mbaj shëndetin tim dhe shëndetin mendor. Tja arri që do të thotë se ne po plakemi dita ditës edhe në këtë jetë, në këtë vrapë që të përditëshëm, unë gjithmonë kam dëshirë që nesër, mbas nesër të mos mbetëm barë e vajzave të mija, do të thotë të jemë sa më mirë me shëndet, të gëzoj një shëndet plot dhe të jemë në kam të mija dhirë në fund. Po, urojmë shumë, Linda, që ke një shëndet dhe një jetë gjatë. Në ndërko, po i shohim disa nga këto fotografi, të lutojmë regjia, i rikthejmë sërish ato fotografi që ti komentojmë së bashku, kure ke realizu për shumë këtë set të fotografive? Ajo fotoja që kaloj, aj set është i realizum nga Noriku, që e dushëm, Noriku ka, para dy viteve. Para dy viteve? Do me thënë, aty kam qenë 55 vjeqare. Që nuk është fare diferenci, sot sigur, para dy viteve. Kjo tjetra është realizume vjetë të Gentës Fona, edhe me Gentësin e kemi bua ashtu një bashkëpunim.
E kujt ishte ideja? Po e përbashkët. Noriku më ka pasftu disa herë, edhe deri sa erdhëm deri te bashkëpunimi. Dy herë kemi pas dy setet e Noriku. Disa të tjera që janë aty në profilin tim kanë qenë më përpara. Këto janë më vonë, do me thonë, me Norikun. Pastaj ato me Gencin. Edhe kështu, këto fëtë të tjera jonë të mija që mi bënë bashkëshorti, që në palestër në këto i bëj vetë. Kjo, edhe kjo është me Gencin. Ikon e bukurisë. Jo. Pak lë për koment këtu. Mirë për moshën, mirë. Mirë, sa e modestie tu. Po, duna me qenë modeste, se s'kom kështu dëshiras me... E cikë që... Pak më vjen, jo, diçka do të thotë se kudo që shkoj edhe në fitness edhe krejtë, më marin si shembul, shumë vjen mirë. Edhe motivohen të rejat, do me thënë prej meje. Se e shohin pak, kështu më shohin me një sy, thojnë, s'osht e mundun që e kje këtë moshë. Sido mësë atje kur të më shohin me veshje sportive, ju them që kujdesuni për vetën prej tash, sepse dihet që është organizmi i njëri jotë. Kjo foto është në palisë. Kjo është po. Po këtë foto kush e bëri? Këto mi kanë bo aty këta që punojnë, që merën me palestër që janë aty. Nina, zakonisht ndoshta kur shkohet në palestër e shef veten që e ke arritur një progres, si mund të pastaj ta shtysh atë progres përpara? Themi edhe në kuadër të peshave, nëse sot i ke përballuar 20 kg, po them kështu herën tjetër ndoshta 25, që ti trajnosh muskujt e bën ti këtë vazhdimisht? A din se është kjo, domethënë nëse e ke synimin, un po flas për moshat pak më të reja. Normal që mund t'a ke një synim tjetër, t'a ndërtoj një fizik shumë të bukur, e nëse dojnë edhe të bëjnë do një trup pak më, që thojnë bodybuilding, po ajo mu nuk më pëlqen. Do me thënë se aty duhet me marë pakës steroide, me marë këto gjana që unë prej këtu në vetëm whey proteinën e përdori, edhe proteinet me ushqim, asgjë tjetër. Unë për veti se kam pas synim atë asë njëherë, e kam pas synim që të kem një trup tonifikum, edhe ta mirëmbaj. Edhe atë po e arri me sukses, vetëm falë punës edhe disiplinës time. Qka hanë Linda gjatë ditës? Sa kujdeset për ushqimin? Sa pin ujë? Linda, qka hanë gjatë ditës, sa ma shëndetshëm, karbohidrate, sheqerna, sa ma pak, dëgazu me gati heq, uj po, edhe kafën që smoj pate, po jo dhe shumë, 2-3 kafe në dit, edhe pem, perime, gjitha këto gjanat cilat, do me thënë, mos me e tepru me asgjë. E keni orar të regull të të ushqyret? Po, orarin ma dikton pak puna edhe përdiqëmëria. Në mëngjes herët nuk ha koha e drekës kur vjenë, po në vikend ha mëngjes, sepse më i rëndësishëm është mëngjezi me hangër, edhe mandej dreka, edhe në mramje diçka më të letë. Po kështu në ndërko pak proteina, pak kështu i marë. Kërë shemë për shambull vetën në fotografi i para disa vite, po flasin për shambull kërë këshin 20 vjeqare, 25 vjeqare, edhe shë që koha ka ndalu për ty. Maj mirë jom tash. Maj mirë jom tash. Maj mirë jom tash. Nuk e diskutojmë, asë nuk e dyshojmë. Mirë jom. Do me thonë, jo me knashun me vetën time, edhe vetëm do të mundohën ata mbaj kështu, deri sa të mundem. Si është dukur Linda para 25 vitesh, kur thua që maj mirë jom tash? Ka ndryshuar në stil, ka ndryshuar në duke? Jo, në stil jo. Në stil të flokëve? Jo, edhe stilin e flokëve e kam pas gjithmonë kështu. Flokët e shkurta, më shkojnë më tepër, duke më e re. Kom pas një periud kër i kom pas edhe më gjata, po nuk e di, ndoshta që të thash është pak tonifikimi i trupit, pak që vrehet edhe kur je me roba, do me thonë, edhe e ndi pak një kom një vetë besim pak ma të madhë. Sa ka ndiku, pikrisht edhe këto deshta me undoll, sa ka ndiku kjo pjesa konsistencës e disiplinës që e ke pas, duke i pa rezultatet njëjtë në ku, po është në pjesën e vetë besimit tanë? Shumë, te për ndikon në vetë besim. Do me thënë, unë i inkurajoj gjitha gratë apo
se trejat, okej, okay, janë vetë mira, janë do me thonë treja e kretë, po shumë herët duhet me fillu me umarë me sportin, për me mujtë me e mirë mbaj trupin, sepse si që dim, organizmi i njeriut dire në një mu shumë të hershme ndalon prodhimin e kolagenit, për shambull. Mm-hmm. Edhe ne nëse nuk ushtrohemi, nëse nuk ja bojmë një detoksifikim organizmit, oksigenim, edhe likura plakët. E unë pikrisht falë që ty në gjanave që i kom konsistente, që i kom të përdiqme, edhe likura, edhe gjogje tjetër, nuk jam i thtare shumë e ndërhyrjeve e këtë në sendeve, po e mirë mbajtjes likurës, tretmaneve, kozmetike, po jo të ndërhyrjeve ose disa gjanave tjera ju. Për shembull operacionet plastike, botokse, këto, sa është linda pro? Mendon që një ditë prej ditësh kemi apliku edhe te ato të vetja? Se di kur më kam i apliku. Unë operacionet plastike, nëse janë për ndonjë korrigjim të nevojshëm, pse jo? Po nëse je me gjithat mirat, edhe po shkon në një operacion plastik, për mu nuk është shumë e kuptushme, nuk më i me e kuptu. Botoksi, një botoks të letë, kur të vjen një mosh mbi 25, pak se botoksi edhe edhim, pak edhe ushqen lëkurën, pak ta jep një shkëlqim, një i ka disa benefitet veta, përveç që edhe e parandalon pak ato rudhat edhe ato gjanat. Po botoks jo me të ngri, po botoks më natural, ndoshta për moshën time, më se edhe me e bo, kur kush nuk ka me më thonë pse apo qysh apo tek, po vajzat e reja jonë të jate pru pak shumë. Pra ti nuk e kënë bërë asë dhe një ndërhyrje dheri më sëtë? Jo. Asë nuk e kënë tërmend, a bësh? Njëherë për njëherë jo. Jo, deri më tani jo, do me thonë lëkurën edhe kreti, kom kështu tretman kom bo. Pa. Po jo, kështu të bëj filera, jo. Qka me ndonë pikrisht, dhe ishta me unduale dhe te këto vajzat që janë në të 20-at e tyre, ose dhe 30-at e tyre që bëjnë ndërhyrje estetike të lojit të botoksit. Po, e thash pak më herët që është gjynase, është shumë herët. Janë shumë të mira, ka një bukuri natyrale, vjen koha kur munden, do të kenë kohë mjaft ta bëjnë botoksin e fillerin e, a më kuptan, po jo aqerat. Tek mbas moshës 35-40 vjeqare, është pak më normale. Po tash s'po mundesh me i ndalu, po bojnë. Lind, sa shpesh vinë grot e moshës tënde në palestër, sa shpesh i takon ato, sa shumë kujdesin ato për, themi, për fizikusin e tyre, si që bënd te? Nuk takoj shumë. Nuk takoj shumë? Jo, nuk takoj shumë. Të moshës time, ndoshta edhe heq. Krejtë qka takoj, jonë të gjitha janë të reja, po dikon takoj prej mbi 20, ndoshta diri në 50. Për ndryshet moshës time, pra nuk shes të moshës? Një, dy që i kom taku në gjitha këto vite. Jo, s'takoj. Nuk e di pse. Dhe vjen keq ose si ndjesh kur të pysin? Jo, nuk më vjen keq kur më pysin, ose sepse mu më vjen shumë mirë kur më thonë që motivohemi nga ti kur të shofim që e ki këtë vullnet, e ki këtë motivim, vjen gjdo ditë, do me thonë, e gjenë kohën, po më vjen keq që nuk i shoh për shembull gjeneratat e mia, pak më të reja, po pse edhe më të vjetra, çka ka lidhje ajo? Të merresh me sport, unë e thash, nuk është për dukjen fizike, sa është për shëndetin, edhe sidomos për shëndetin mendor. Pastaj, kur ti merresh me sport, ajo ta dikton pak edhe ushqimin. Ta dikton sepse ke dëshirë pas taj të hysh edhe në ato, mm-hmm. Jo nuk po hashe qërë, jo po e ruj vetën pak, ta kesh një pesh ideale, e, kur të vesh diçka me të nejtë mirë, e jo me thonë, jo, valla nuk pe veshi, se që qësh jam bo. Po pse je bo, e ke leju vetën me u bo, dhe me thënë, adinë, nën e dy vajzave. Po. Madje dhe zgjyshe. Po. Gjyshja lindë. Kërë shojë, nuk kërë kom shumë, a?
po. Mirë, sa e kanë marë praktikën, ose sa e kanë marë shëmbullin e nënës, dy vajzat e tua që të vinë? Njerë për njerë jo. Në palisit? Njerë për njerë jo. Si jo? Okej, vajza e madhe tash është bo edhe nënë edhe ka pak të pështirë. Vajza e vogël, ajo i ka 27 vjetë. Më gjanë pak ma tepër edhe nuk është që sështë marë me kickboxe, pak me yoga, është marë edhe e madhja Niki, po e thash, ajo është pak ma, tash ma e përkushtume ndaj vajzës, po besoj që do të bëjnë edhe ato, do të bëjnë. Lindë, besoj që shumë prej atyre që përna në tjekën mundën me shtrupytjen, mos është genetike kjo pjesa e pamjes, ose sa ka ndiku për shambull të ti. Tregojna paka ma shumë për këtë pjesë, nësë është genetike, apo është ma shumë kujdesi, mënyra të ushqyrit, mënyra e të respektuarit të disiplinës, saj për këtë gjumit, dhe gjitha këto që është kombinohen për me pas një pamje, ka shtë fraskët si kure jotja. Edhe nëse kish me qenë genetike, pa marë parasysh kur të vjenë në një mosh, ose edhe kur je më e re, prap se prap njeri u duhet me umarë me një aktivitet fizikë. Genetika deri në një mosh. Po nëse ti nuk e ke kujdesin për vetë vete, nëse nuk kujdesësh, nëse, si që thash, nuk e ki disiplina, nuk e ki motivimin, nuk e ki vullnetin, nuk dënë me bu kur gjo, dënë me arë prej punës, me ra me flejt, edhe mos me umarë me kur gjo, të kishme më tregu dhe kush që shindimon genetika aty. Apo më kuptën dhe me thonë është diçka që duhësh me bu për vetë vete. Nuk mi afton genetika. Ti genetikën e ke, po ti dush me bu ma shumë. Nëse donë me mbet i ri, edhe me u duk mirë. Edhe kur i bënë 50, 55, edhe ma dje 60, ke shumë femnat bukra në botë, cilat jonë 60 e mbi, jonë modele, jonë manekene. Sikur ti? Sikur unë. Së zume, kurse jonë prej komplimenteve. Jo, po mendoj ka... Edhe pse me ndalë vetën? Vesh për para, unë e kom thonë aty ku ushtroj, në fitness ju kom thonë edhe për mi 60 që të më keni. Derin pension, edhe mas pensionit. Sa e bukur me të gju këta. Po. Edhe besoj që... Edhe mdo këtë që di kur me ndoj vetën. Edhe 7 vjetë, unë e në pensiona, shansa s'ka. Dhe me shty, me ndru ligje. Du mu shty, unë e du mi thy ligjet e natyres. Qëza ligjet. Du me i thy pak. Mirë, e ceke që bashkëshortit i ka për disa fotografi, edhe ato në palestër. Jo në palestër, kështu, fotografi tjera në pushime... Në ditë, kështu... Për shambull, kjo, një nga to është shkrepër nga... Po, nga i, nga i. Mirë, besoj krenar për një grua që i arnin të gjitha në të njëtën kohë? Po, shumë. Si është ai, është i ka shprehite në gjashme me ty? I ka, vital është shumë, a i vrapon. Nëse jo vajzat pak të mbashkëshortja. A i vrapon, edhe ai për moshën që e ka, se është dy vite me i vjetër se unë, duket shumë bukur, duket shumë mirë, e mbahën vetën, është shumë fit. Kështu që... Në kohën kërë jeni njoft, keni qenë duke u marrë me ndë një sport e dy? Jo. Jo, nuk kemi qenë, po kemi qenë edhe në atë kohë, dhe me thënë, asnjenis kemi qenë me pesha, me mbi pesha, po kështu, kemi qenë gjithmonë vital, po bastaj kërë i bomë, disa vjetë edhe filon jeta, pak mosha, pak, atëre është më ndryshe, se edhe metabolizmi nga dalsohet me moshë. E nëse ti meresh me sportin edhe ke ushqimin sa duku do të shëndetshëm, i ndimon edhe metabolizmit. Sa ka ndimu kjo, me qenë se keni një rutin të ngjashme ose të paktën e keni ambicje me qenë të dytë të shëndetshëm, që ndoshta edhe kuzhina ose përgatitjet e ushqimit me qenë të tilla, pra me pas një lëshije të përbashkët me bashkëshortin. Po, po e kemi. E kemi mjaft, edhe unë shumë përgatis vetë. Jo mithtare e pregaditjeve në shpedo, me thonë, ushqimeve shtë që i bëj vetë. Edhe mundohëm që pakës kështu me bo sendep, me ma pak sheqer, me ma pak yndyr, me ma pak krep, kështu që mirë, deri tash është okej. Atë kanë tonë të njerë me befasu bashkëshorti, me thonë, sot kemi pite. Shpesh? Po? Po, njëherë njavë, njëherë në 10 ditë, po, po, po. Po, edhe ajo nuk është do me thënë që zdalë ndo njëherë prej aty në sendeve, sepse e meriton edhe kur ushtron gjithë dit,
e ke një, do me thënë, hargjon kalori, dëvyn energji, për kundra zineve në avyn pak me marë sheqer, me marë kështu gjana, që kur shkon atje në palestër, ti dush mi djegë, jo mi djegë muskujt, po mi djegë energjin. Kështu që neve na falet ajo, na mujmë. Me qënë së dhe i rinje, ka që shumë gati. Po, na mundemi me i bolë shimet e tila. Mirë. Linda, kur po tonë, për shambull, sepse i jenon e dy vajzave, tash pju nga trojnë, se i ke po vajza si shoqe? Po, kur më shofin me to, edhe sidomos me mbesën, ka një kështu befasi, së mundën fort me e lidhë moshën teme me vajzat, me mbesën. Ata që nuk e dinë, sepse ata që e dinë normale, e dinë edhe e kanë kuptu, po ka befasi, ka mjaftë. Cilat janë reagimet edhe të vajzave në këtë rast, edhe reagimi ëtë në momenti kur i merë një këto komente, ka që të kanë shme? Ato e mësu, po edhe mu nuk e mvjen pa kësë kështu që di, po më vjen me qesh kur bojnë, jo, nuk është e mundur që është vajza jote kjo, adin, sepse ndoshta edhe stili pak e bon dukjen mës me e tregu moshën. Unë e kom një stil që shtu të veçantë, edhe pak edhe ajo ka aty gisht në këto sende që me u duke re. Sa ndihem për shembull krinore vajzat, sepse nive gjitha na ndodh ku reprezentojmë nanën tonë përmes ndonjë fotografie, edhe kanë ardhur, kanë tregu ndonjë rast, ndonjë reagim interesant prej rrethit, prej shoqënisë tyre, kudo që të kanë prezantu? Me të thonë drejtën, vajza e vogël shpeshherë thotë jo mami, nuk të qesë në Instagram, nuk të bëj tak, se mas një po më ngucin për më. Kështu që ato ndihën krenare, po e kanë një dozë ashtu që dhe me thonë s'kanë qef me angutë mamin. Êshtë gjithmonë kënë djenja. Êshtë pak ma kështu, ma protektiv që thojnë ndaj prindve, ndaj... Po ashtu si kur edhe na që jemi ndaj juve, ndaj fmive tanë që nuk ke dëshirë shumë me i ekspozu. Unë për shembull në besën halo, një foto është me burin, po ajo ka qenë e vogël, halo nuk e kom qitë ose ekspozu në rjetë. E kom vetëm Instagramin, do me thonë, në Instagram. Sepse mu kom duket pak e teprume kur po i ekspozojnë fmitë. Qysh në moshtë hershme? Po, shumë. Pak, se di. Kur dhe ta vësh publike më vesën? Se di, kur të marrë edhe leje prej vajzës, po edhe pak në tritët, halë është pak e vogël, 7 mujsh, kështu që ndoshta kur ti bën një vjatë. Me jetë gjatë, i dëshërën lukëturin e botës, si gjithëmive tjerë. Cila është lidhja jote tashme më vesën? Po duke është që po e përmenë disa herë, po duke është që i shumë e ofert me ta, kalin shumë ku me ta? Është shumë e veçantë. Edhe se kom besu diri sa nuk e provova ndjesin e qeni gjyshe. Qëto ditë, une nuk mundem pa e po. Nëse një ditë kalon, atër duhet me video, kamer, me folë, se nuk bën pa e po. Ishte një dashni, s'po muj me spjegu. Nuk kom fjallë me spjegu. Është shumë e veçantë. Është diçka që nuk po u shpreke me fjallë, as pak. Edhe disa vita e du t'a kuptojt që gjyshën e sa e trasin Jennifer Lopez shqiptore. Kome e marë, me ushtru me mu. Me ushtru me ti. Kome e marë, me ushtru me mu. Veç edhe pak në tritët e me vendose me bo ushtrime, kështu me bo skuat me te. Linda, ishte shumë knajtë si të kisha sot moment. Faleminderit për këtë energji pozitive që e paske dhe nga dhurove dhe neve këtu në studio, po edhe përshikua e si tonë. Faleminderit për ftesën shumë edhe më vjen mirë që isha pjesë e këti emisioni. Me shumë knajtë si. Faleminderit. Të dashur dhe lëshikua e si.